E dominon, e dominon. Unë kam Spaku. Sigurisht. Kam shumë respekt për profesorin Antar Fuga dhe shumë lart. Unë s'jam asgjë. Jam një molekul kë. Për shembull, për një qyngje, për një për një Po vura re tani Artan Fuga, e dua shumë, kam respekt, po e ka përmendur mbi 20 herë, është shoqëri e dhunshme, është shoqëri e dhunshme, popull i dhunshëm, popull e zuri shumë e në gojë, derisa ma bëri mua në vesh. Se nuk e tha një herë, dy herë, tre herë, e ka e tha mbi 10 herë. Për të studiuar sistemin. Tani është shoqëria e dhunshme, profesor, apo është politika e dhunshme? Kjo shoqëri, ky popull që thua ti i dhunshëm, që pranon diktaturën, që ul kokën, çfarë i dhunshëm është ky popull? Çfarë i dhunshëm është kjo shoqëri? Kur i si dele, profesor të lutem, profesor Fuga, profesor Fuga, e the dhjetra herë, shoqëri e dhunshme, popull i dhunshëm, do me thënë, ti thuash kësaj shoqërie të dhunshme, këtij populli të dhunshëm, ky popull që rri në diktaturë dhe i zbath brekët, ndaj ndaj kujdo Edi Ramës a kujdo, ne nuk dim të bëjmë një protestë, ne nuk dim të bëjmë, nuk kërkojmë të drejtat tona mo profesor. Çfarë shoqërie e dhunshme jemi ne mo? Ne jemi shoqëri llapa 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 qenë për Facebook dhe në terren jemi zero. Çfarë jemi ne? Se u bë një vrasje ti e, e të vetëm profesor. Ka 70 vit, 80 vit që kjo vrasje është ka 70 vit, do me thënë s'ka ndodhur 80 vit. Dhe tani shoqëri e dhunshme. Po të ishte shoqëri e dhunshme ne, Ja kishim qenë robt Edi Ramës se që përman të politikë se kishim ngritur në ajër. Shoqëri e dhunshme, ne jemi dele. Ne jemi dele në shqyp na, ne na lenë nga, nga një anë pa ujë, e pa bëjnë eksperimente me këtë popull. Edhe kjo shoqëri e ky popull rri dele. Profesori e tha 20 herë Fuga. 20 herë, tha më shumë se 20 herë. Shoqëri e dhunshme, populli i dhunshëm. Po që dhunë, të dhunshëm jemi ne. Ne jemi dele, ne jemi duduma. Ka më duduma se ne, ne jemi popull dudum. Popull më dudum nuk u ka. Ai thot jemi të dhunshëm. Pse të dhunshëm, profesor, të lutem tani. Nga kë u bë një vrasje tani dhe quhet popull i dhunshëm. Po ç'të dhunshëm jemi ne o bir, po ne po na përdhunon një copë Edi Rama, mo, një, një, po, po na ul kokën e na i ka futur e vape, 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 ditë e natë, vape, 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 po na qi, edhe, edhe s'themi na dhemb, e s'po themi do të na dhemb, shoqëri e dhunshme ne, pika më rënë të mua, Pika më rënë të mua, profesor be aman be tani se tash ju nga që ju ri dëgjoj ta të zgjuarit unë. Ri dëgjoj kështu ta të zgjuarit, po kur jam i zgjuar se këta.